Ne njerëzit u kryuam si pas shëmbulltyrës dhe ngjashmërisë me Perëndin. Kështu themi ne ortodoksit. Biblia dhe fen katolike në mëson se burrat duhet i duan gratë veta, por si trupin e vetë. Sepse midis burrit dhe gruas, Zoti kryoi dashuri dhe mëshirë. Kështu thuhet në Kuranin e shenjtë. Unë jam bektashi. Në fen ton ka një shprehje. Mendja është burimi i arsyes njerëzore. Ne përdorim fjalën dhe këshillën për t'i thënë jo dhunës në familje. Ne sjellim energjinë pozitive. Ne edukojmë moralin. Se familja është e shenjtë. Ne japim mesazhe kundër dhunës. Ne nxisim respektin ndaj gruas në takime dhe dëgjesa. Ne nxisim komunikimin mes njerëzve. Por edhe komunikimin me Zotin. Asnjë komunitet fetar nuk e mbështet dhe nuk e pranon dhunën në familje. Sepse dhuna shkatron familjen dhe lëndon fen. Dashuria është burimi i jetës.